Përshëndetje të dashur nxënës, sot jemi në orën e historisë me nxënësit e klasave të nata. Me ju është arsimtarja Senia Etemi, pranë shkollës fillore Nain Frashëri Tetov. Për shkak të pandemisë, po zhvillojmë mësimin në distancë. Fillojmë me temën Bota, Evropa dhe vendet e Ballkanit pas luftës së dytë botërore. Njësinë të cilën do ta zhvillojmë sot është marrëdhëniet ndërkombëtare pas luftës së dytë botërore. Qëllimet: të dini cilat janë vendimet kryesore të konferencës paqësore të Parisit, çka e solli luftën e ftoftë në Evropë, cilat bloqe ushtarake u krijuan pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Para se të vazhdojmë me njësinë e re, do kisha dashur që ti rikujtojmë konferencat dhe ngjarjet të cilat shënojnë fundin e luftës së dytë botërore. Një ndër ato është konferenca e cila u mbajt në Teheran të Iranit në vitin 1923. Kjo konferencë u dhiqe nga tre liderët, Stalini, Roosevelti dhe Churchilli. Konferenca vendosi për operacionet të mëtej me luftrash, të cilat do të detyrojnë Gjermanin të kapituloje. Konferenca tjetër është ajo e vitit 1925, e cila u mbajt në jalt të Krimes, po të njëjtët lider ishin u theqës të konferencës së jaltës. Konferenca e Jaltës kishte dy pika kryesore. E para, ndarja e Gjermanisë në katër zona, që do të thotë se Gjermania do të vjen në ndikimin e Bashkimit Sovjetik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe Francës. Dhe pika e dytë ishte krijimi i OKB-s, Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Organizata e Kombeve të Bashkuara u themelua më 25 qershor të vitit 1945 në San Francisco. Qëllimi i organizatës ishte ruajtja e paqes, zhvillimi i marrëdhënieve miqësore, zgjedhja e problemeve ekonomike, sociale dhe kulturore. Vrasja e Adolf Hitlerit në prill të vitit 1945 nuk shënoi kapitullimin e Gjermanisë as edhe fundin e luftës së dytë botërore. Në 9 maj të vitit 1945 kapitullon Gjermania, edhe atë kur Berlini vjen në duart e sovjetikëve. Konferencë tjetër që duhet përmendim është konferenca e Potsdamit e Gjermanisë, konferencë e cila punimet e saja i filloi në Korik të vitit 1925. Konferenca u dhiqe nga Stalini, presidenti i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Truman dhe kryeministri i Britanisë së Madhe Clement. Konferenca e Potsdamit pat tre pika kryesore: e para, çarmatimin e plot të Gjermanisë, shkatrimin e partisë fashiste, dënimin e udhëheqësve si kriminal lufte. Për këta të fundit, u formua gjykata ushtarake ndërkombëtare e Nurembergut. Gjykata ushtarake e Nurembergut, e cila u formua në gusht të vitit 1945, dënoi 24 drejtues të lartë të Gjermanisë naziste për krimet ndaj njerëzimit. 12 u dënuan me vdekje, 8 me burg dhe për të tjerët nuk u gjetën prova të mjaftueshme. Konferenca e Potsdamit i solli Japonisë disfata të një pasnjëshme. Hudhja e dy bombave atomike në Hiroshima dhe në Nagasaki më 6 dhe më 9 gusht të vitit 1945 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e detiroi Japoninë që të kapitulloj. Kapitullimin e pranoi perandori Hirohito në 2 shtator të vitit 1945. Konferenca paqësore e Parisit filloi punimet e saj më 29 korik deri më 15 tetor të vitit 1946. Punimet e saj do të vazhdojnë deri më vitin 1947. Udhëheqës të konferencës paqësore të Parisit ishin shtetet fituese të luftës së dytë botërore: Britania e Madhe, Bashkimi Sovjetik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Franca. Shtetet humbëse të luftës së dytë botërore: Gjermania, Italia, Bullgaria, Hungaria, Rumania dhe Finlanda. E di që të ju do të linte kureshtja për ta diskutu fotografia e cila shfaqet në fund të ekranit, është paraqitja e parë e Enver Hoxhës, drejtuar përfaqësuesve të konferencës së Parisit lidhur me territoret shqiptare. Konferenca kishte për qëllim lidhjen e paqes. Mirë po, që në fillim të konferences, pati mos marveshe të mdha midis shteteve fituse të luftës së dytë botërore dhe atyne humpse.
Italia humbi kolonitë e saj në Afrikën Lindore dhe Veriore, ishujt e bregdetit Dalmat të Jugoslavisë, si dhe u detyrua të njihte pavarësinë e shtetit shqiptar. Italia, në 2 qershor të vitit 1946, zhvilloi një referendum. Ky referendum poshti monarkinë dhe shpalli Italinë Republikë. Ndryshime territoriale pësuan edhe Bullgaria dhe Rumania. Bullgaria njohu të drejtat e Macedonasve në Macedoninë e Pirinit. Finlanda dhe Hungaria do të rivendoseshin në kufit që kishin pasur para luftës së dytë botërore. Greqia shfaqi interes lidhur me kufit e Jugoslavisë, përkasisht Macedonisë. Me kënaqësi do ta realizoja aktivitetin me ju në klasë, po për shkak të pamundësisë do t'ju lutja që ta përzgjoni fotografinë me kujdes dhe t'u përgjigjeni pyetjeve. Çka janë duke bërë dy burrat në figurë? Ku janë ulur ata? Dora e majtë të dy burrave në foto është pranë një butoni. Si mendoni, a janë të gatshëm të dy burrat për ta shtypur butonin? Ju lutem, në orët e përsëritjes do t'i diskutojmë përgjigjet tuaja. Periudha nga vitin 1945 deri në vitin 1991 është periudha e luftës së ftohtë, luftë e cila u zhvillua midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Sovjetik. Ajo ishte një periudhë përplasjesh dhe rivaliteti ekonomik, politik, kulturor dhe ushtarak, i cili asnjëherë nuk u shndrua në konflikt të armatosur. Dy superfuqit u armatosën rënd dhe gjatë gjithë kohës ishin të gatshëm për luftë. Ata zhvilluan një arsenal armësh bërthamore, si dhe ndërtuan baza ushtarake. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe strategjia e tij për luftë përfshiu të ashtu quajturën doktrina Truman. Doktrina Truman kishte në plan të jepte fund vendeve të kërcënuara nga komunizmi, si që ishte Turqia dhe Greqia, të cilat nuk u zëtruan nga sovjetikët fal fondeve amerikane. Plani tjetër i presidentit Truman ishte edhe plani Marshall. Plani Marshall kishte për qëllim përforcimin e ekonomive dhe qeverive të vendeve evropiane. Më 13 gusht të vitit 1961, me iniciativë u ndërtua muri i Berlinit. Muri i cili ndau Berlinin në dy zona, zonën lindore e cila do tjetë në ndikimin e bashkimin sovjetik dhe zonën perëndimore e cila do tjetë në ndikimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në një deklarat, Churchill, ndarjen e Evropës perëndimore e paraqiti si një gard prej hekuri ose një mur prej hekuri i cili ndante Evropën perëndimore dhe lindore me mijëra kilometra. Fotografia e cila u shfaq në fund të ekranit tuaj do doja që ta vëzhgoni me kujdes. Imagjino sikur ky mur të ndërtohet në qytetin tënd. Gjyqrit tu jetonin në anën tjetër të murit, si do të ndiheshe duke e ditur se nuk mund t'i takosh ata. Muri i Berlinit do të bjen më 9 nëntor të vitit 1989. Ata të cilët rënuan murin e Berlinit u shënuan në histori. Lufta e dytë botërore i shkaktoi Evropës dëme të mëdha materiale, humbje të mëdha në njerëz. U krijuan dy superfuqi ose dy bloqe të cilet do të vendosin për fatin e botës. Këto dy superfuqi janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Sovjetik. Këta dy shtete dalloheshin midis vetes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ishin shtet demokratik dhe pluralist, shtet i cili qeveria dilte nga zgjedhjet e lira, në krahasim nga Bashkimi Sovjetik i cili ishte shtet totalitar, ku sundonte një parti e vetme politike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1949 do të formojnë Paktin Veri Atlantik NATO. Pakti Veri Atlantik NATO do të mbështete nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Franca, Danimarka, Italia dhe Portugalia.
Pakti i Veri Atlantik NATO ishte aliancë politike dhe ushtarake e cila kishte për qëllim të pengonte përhapjen e komunizmit. Krimi i NATO-s i dha mundësi bashkimit sovjetik që më vitin 1955 të formon traktatin e Varshavës. Traktati i Varshavës do të mbështete nga bashkimi sovjetik, Shqipëria, Rumania, Çekoslovakia dhe Bulgaria. Fotografia e shfaqur në fund, shohim edhe flamurin e Maqedonisë krahas flamurit të NATO-s. Ju faleminderit për vëmendjen.